po. Fotografit janë zbehor, për pasoj fityrat e personaliteteve të shquara kosovare me ziduken, kornizat që duket se mbajnë veç letra të bardha në murin e objektit të Ministrisë të Kulturës po avrasin syrin qytetarve. Këta janë mësuar që për shumë vite të shojnë to e të kuptojnë kush ishin disa nga babalarët e kulturës kosovare. Shumë kati malë që nuk ripërsëriten këto fotografi. Shumë tajnë historiante, kemi artista, kemi politikan. Duhet me u kthi ftyra që i kanë pasë këto gjithë. Qytetarët kanë mendime të ndryshme pse u dëmtuan këto foto. Ko kanë fshis, menimi jam është mbi dillit. Për shkak të kohës edhe materialit dopt si po shihet që kanë bo. Në Ministrinë e Kulturës thanë se po punojnë për t'i vendosur fotot e reja. Çështja e fotografive është në proces dhe ka marrë kohë deri më tani për shkak të procedurave të brendshme. Fotografitë e shlyera pritet të largohen nga objekti i MKR-s. Fotografitë e personaliteteve të shquara të kulturës kosovare ishin vendosur në murin e Ministrisë së Kulturës vite më parë.